A presim në xhenet ndonjë thirrje, dilni se e hamë krejt çapat. Jo, Allah, po s'muni, s'muni me hongër ata. A s'muni me, s'muni me shfrytzu xhenetin sa i bukur është. S'muni. I përjetshëm, plus asaj çka Allahu thotë. La jebgune anha hiwela. Kurrë s'lypin dikun tjetër me shku, apo. Për shembull, rrin njeri, rrin njeri në xhenet, a bën tash një xhenet tjetër se këto tash? Jo, s'ki, për shkak gjithmonë është i ripërtëritshëm. Gjithmonë ka befasi e befasi që nuk shterren kurrë, memnun. Që kjo është apo. Prandaj të nderuar vëllezër, shikoni, Allahu po thotë kum zbrit shpallje, kum çu pejgamber. Kum çu argumente, veten tone, po të kallzoj qysh ngritesh, po të kallzoj qysh nderohesh, po të tregoj qysh e shfrytëzon dunjan, qysh arrin shpërblimin, gajret memnun, të pakufishëm, të pashkëputëm, të pandërprerë. Madje edhe memnun nga kuptimet kanë thënë dijetarët është që nuk ngushton Zoti me begatinë e tij. Pra në xhenet, ku të hajsh me thonë, mos me konë Zoti ti ishe konë xhehnem. Për shembull, atje në begati, mos me konë Zoti, a qashtu është? Po të ngushton këtë dikur, apo? Jo, jo, Allah që në xhenet të tash haj pi, bima kuntum ta'melun, për shkak se keni punu, jeni kon burra të mirë, jeni kon muslimanë të mirë, apo. Ne e dim që në xhenet shkojmë me, me punë tona, Me rahmet të Allahut shkojmë, po na nderon Allahu xhelle ue ala për shkak të përpjekjes tonë dhe dëshirës tonë dhe investimit tonë për xhenet, po ti e ke fitu, joti është. Çka është i joti? E ti është krejt. Më gajri memnun, ta bon që mundi edhe ti pak s'ke bo diçka, apo, edhe pse në sens, kurgjë s'ke bo në raport me atë problem, apo. Ti me, me adhurimin tënd s'e ke pagu dunjon, një ma i rritë, apo. Çka pagun ti për sytë e tu, apo? Çka pagun ti për lukën që ta blun ushqimin? Çka pagun ti me të? Çka pagun? Ha, çka pagun? A keni pa, Allahu na rujt, e ndihmoft atyre që janë në dializë. A keni pa çfarë aparati i madh për gjakun, a keni pa sa është i madh? Pa qat aparat, a keni pa sa është i vogël në trup tonë, apo? Funksionon, apo? Në vend zemrës, a në çfarë aparat duhet me konë i madh, me, me zëvendësu zemrën, apo? E sa rryma, sa harxhimet, ti e ki punën pa para, apo? As pagun rryma, as ujë, as kurgjë, me të punu zemra, apo? Veç qëta me e pagu, sa namaz me i falë, Allah, sa? E mos të për ahiret e për përjetësi, ça pagun ti, ça pagujmë ne Allah? Ama Allah, gajru memnun, s'u ngushtoj që unë jau kum dhonë, jau bëj ka pak me kuptu që edhe ti e munu, për te është, çfarë mirësi, Allah?